Gjavoku, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirë, sot pritet protest, pritet edhe diskutimi i imunitetit të zotit Berisha. Smeralda, kjo situatë tregon që viti 2023 ka një institucion si SPAK që dominoi të gjithë klasën politike shqiptare. Do të thonë atë që vetë klasa politike nuk arriti ta bëj vetë, e ka bërë SPAK dhe viti 2023 mund ta quajmë dhe vitin e SPAK-ut. Sigurisht në drejtimin e Altin Dumanit, por edhe prokurorëve të tjerë, sepse ai s'është i vetëm dhe për më tepër që ligji i prokurorisë të SPAK-ut, pra prokurorëve i bën ata të pavarur dhe nuk kanë ndikim nga asnjë lloj, nuk kanë shefa, siç ka qenë dikur piramidal sistemi i prokurorisë. Atë që bëri SPAK-u, po i tashmë i ka pasojat në politik, sepse gjithçka që po ndodh tani në kuvend, në parlament, në komision, është si pasoj e veprimtarisë e asaj që ka bërë SPAK. Dhe sot ne kemi një situatë të tillë që të gjitha palët, dhe kjo nuk ndodh vetëm për Partinë Demokratike, sepse ne sot kemi zotin Berisha për të diskutuar në qeverinë e mandateve, por edhe për Partinë Socialiste. Mos të kujtojmë se SPAK-u po godet PD-n, SPAK-u po godet për Berishën, dhe këta në Partinë Socialiste janë në Partinë Socialiste ka më shumë trazira, por për shkak se ata janë në pushtet, kanë sigurinë. Kamuflon pushtetin. E mbulon pushtetin, tamam, atyre problemet ju mbulon pushtetin, dhe problemet me SPAK ata i kanë më të shumta, të paktën me atë që ne dim, të paktën dosjet që janë të hapura janë më të shumta për majorancën sesa për opozitën, sepse duhet themi që edhe opozita ka qenë dikur në pushtet dhe aty ka personazhe që ka qenë ministra, ka qenë me pushtet ekzekutivi dhe ka menaxhuar miliona euro. Mirë, por zoti Berisha tërheq vëmendjen sepse është një nga figurat që ka dominuar skenën politike në këto 33 vjet, ish president, ish kryeministër, deri diku i konsideruar si i paprekshmi. Untouchable ishte Berisha, por për mendimin tim, ajo që unë mendoj është për të theksuar, është që në gjithë të bilancë që ne mund të qëmë dhe epoka Berisha, nuk ka dhënë këtu për të thënë që unë dhe ti Smeralda jemi me Berishën, apo jemi me PD-në dhe jo, për gjithë atë që ka bërë Berisha në politikë në këto 33 vjetë, mund të qëmë që të shkeme të epoka e Berishës, duke nisur që nga vitit 89, veprimtarinë e ti, themelimin e PD-së dhe lëvizjen e vjetorit, qeverisin e parë të Partisë Demokratike, sepse në atë kohë, për ata që nuk e din, ne pothuaj se ishim një republik presidenciale dhe jo republik parlamentare. Kompetencat më të mëdha e kishte presidenti republikës. Po, madje edhe mund të drejton dhe mbledhjen e qeverisë, një apo dy mbledhje i ka drejtuar Sali Berisha mbledhjet e qeverisë, edhe pse ishte zoti Meksi, kryeministër. Të qenit në opozit më vështirë 97-2005, dhe qeverisja 8 vjeçare. Berisha ka bilance edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës që në këto momente e kanë ngroposur politikisht. Sali Berisha ka një raport që nuk e ka askush. Është i pari politikan shqiptar në historinë e 111 vjet shtet që shpritur me ceremoni në shpinë e bardhë. Do të thonë nuk ka edhe në zyrën e vale. Nuk do të thonë këto janë që çdo politikan edhe Edi Rama të tjerë do donin të kishin, por nuk e kanë. Apo antarësimi NATO, heqja e vizave të tjerë. Dhe është për të habitur që ky Sali Berisha ka këtë kontribut dhe jo vetëm politikisht, por edhe në ndërtimin e shumë veprave të Shqipërisë, ne themi jemi sot afër me Kosovën, po ajo u ndërtua, ajo rrugë u ndërtua me iniciativën direkte të kryeministit Berisha. Ai diti të futet në politikë, ai diti të dominojnë politikë, por nuk diti të dalë. Dhe kjo është një fatkeqësi që besoj që asë njerëzit afër ti nuk e ka kuptuar. Sali Berisha duhet kishe ikur nga politika. Njerëzit afër ti nuk e kanë kuptuar, apo thjesht po e përdorin zotin Berisha, se ka dy dimensione kjo për njerëzit afër ti. Me atë që unë jam informuar, kam përshtypjen që shumica e njerëzve afër ti kanë menduar që ai duhet ikte nga politika. Sepse edhe negociata ka pasur Esmeralda, në bazë informacionëve që unë kam, që diplomatë uaj kanë thënë që largo dhe çdo gjë në Partinë Demokratike tani është një epokë tjetër. Disa herë zoti Berisha e ka thënë që kjo është Partinë Demokratike e një brezi tjetër. Mos harrojmë se ti je gazetar e vjetër që e ka thënë disa herë momentin kur zoti Basha u bë kryetari i Partisë Demokratike. Mirë po,
si që tha dhe zotin Nishani, që tashmë nuk jetoni ndjeri, që zotin Berisha ikën sekretar, por nuk ikën nga politika. Jeta e ti është politik, që në fakt nuk duhet ishte kështu. Ai duhet ishte në pension, të shkruan dhe kujtimit e veta, dhe sigurisht do ishte një aset për gjithçka që ishte bërë këto 33 vjet. Por në momentin që ai jo vetëm nuk iku, po ndikoi dhe diktoi dhe ne duhet ta themi këtë, Lulzim Basha u bë kryetar sepse deshi Sali Berisha. Do të thotë nuk mund të jetë poshtë kjo. A ka ndonjëri një kundërprovë për këtë? Po s'ka, nuk mund të ketë kundërprovë. Por dhe sa të jetë zoti Berisha ashtu do të vazhdojë në atë parti, nuk është se pret dikush që ndodh diçka ndryshe apo jo. Jo, në këtë moment Esmeralda ne kemi një situatë që askush nuk e kishte imagjinuar. Partia Demokratike sot është e shpartaluar. Çefoko, a mendon se zoti Berisha do ishte mirë? Ne nuk e dim fakt çfarë do bëjë, ne presim ndoshta në orën 11 do t'i qartësoj të gjitha këto pikpyetje. Zoti Berisha të shkonte dhe të përballej personalisht në Këshillin e Mandateve dhe Tregulloreve, dim vetëm se deputetët të e opozitës nuk do të jenë aty. Pra të grupimit të pa diskutim me atë. Pyetja jote ka përgjigjen brenda dhe çdo njeri normal besoj duhet ta shikonte zotin Berisha të përballej statura e tij prej një shtetari të nivelit më të lartë në këto 33 vjet i shkonte që të përballej me drejtsinë të shkonte edhe në SPAK, të shkonte edhe në komision dhe në parlament dhe të ndiqte të gjitha hallkat duke ndërprerë çdo raport të partisë me çështjen që ai ka. Askush besoi nuk kuron që sepse imagjinojmë një Sali Berisht me mas arresti sepse besohet që arrest shtëpie do jetë, sepse edhe mosha dhe akuza do të tilla janë, nuk besohet që në duart e Sali Berishës do shtrëngohen pranga. Por dhe besoj që një pjesë jo vetëm demokrat, po edhe të tjerë, imagjinoni një Shqipëri me kryetarin e opozitës të arrestuar, është i madh shumë i keq i Shqipërisë, ëh? Nuk është gjë e mirë kjo. Nuk shkon në një shtet normal që kryetari i opozitës është i arrestuar. Po un jam i binur dhe kam bindje që zoti Berisha nëse do ishte përballur me prokurorët në SPAK, duke zbatuar vendimin e gjykatës, duke zbatuar gjithë procedurën në parlament, do ishte shumë herë më e mirë dhe më denjë për të, sesa kjo është përfillje dhe më kujtohen ato rastet e vitit 98 që nuk e njinte prokurorin, nuk e njinte gjykatën, nuk ai ishte një shtetar i nivelit dhe i kalibrit lart, nuk i shkon zoti Berisha të mos njohë një institucion duke i thënë që është organizatë kriminale. SPAK-u mund të ketë shumë mëkate, po një shtetar si Berisha i thotë organizatë kriminale, do të thonë njerëzit sot në vitin 2023 nuk e mendojnë kështu SPAK-un që është organizatë kriminale. E mendojnë që mund të ketë defekte plot, po jo organizatë kriminale, se SPAK-u është ajo që po e trondit sot gjithë politikën shqiptare, madje edhe djathtë. A mund ta them atëherë është organizatë kriminale edhe që goditja Ben Ahmetin? Duhet ta pranoj zoti Berisha. Është organizatë kriminale që po godet shumë ministra, edhe kryetar bashkisë si Dako e të tjerë. A e thot këtë zoti Berisha? Jo. Atëherë është organizatë kriminale kur merret me Berishën dhe është e mirë kur merret me Dakon? Domethënë nuk shkon kjo. Deputetët nuk do të jenë atje, me në krye zotin Gazmend Bardhi. Mendon se është një zgjidhje e mirë dhe çfarë mund t'i kërkojnë ata më pas SPAK-ut për majorancën, për atë që e konsiderojnë si korrupsionin madhor të majorancës, kur ti refuzon një mas që po merret ndaj një pjestari të grupimit tuaj? Kjo tregon Esmeralda që sa të pavendosur dhe sa të çorientuar janë deputetët që mbështesin zotin Bardhi. Sepse kemi thënë dhe herë tjetër që ata bashkëpunojnë me rithemelimin, po nga salla plenare deri te rruga George Bush dhe pastaj nuk njohin as Berishën as Bashën. Ky është një moment që ata nuk dinë se çfarë bëjnë dhe çfarë do bëjnë. Dhe kjo paqartësi sjell edhe probleme të tjera, sepse nëse ne do kishim një grup parlamentar unik të bashkuar etj, edhe nëse do kishim veprim gabim, ata përsëri do kishin një fuqi politike shumë herë më të madhe. Ndërsa sot ne kemi thënë që Partia Demokratike është ndarë në katër pjesë dhe ky grupim që nuk shkon sot te Këshilli i Mandateve, u bën të lehtë atyre në Këshillin e Mandateve. Ata atë duan. Të flasin trosën. Partia Socialiste do që atë mbledhje ta bëjë let, aty do jenë prokurorët, ata do paraqisin provat e tyre dhe gjithë ajo që në këto 11 vjet kanë thënë socialistët, ore, SPAK-u pse s'merret me Berishën, nuk ka ardhur në dorë, do votojnë dhe kaq.
brënda javës, Partia Socialiste do ta mbylli këtë histori. Dhe mos shkuarja e Zotit Bardhi dhe të tjerëve atje e letëson këtë proces. Ndërsa protesta nuk e di se çfarë do sjell, po besoj që nuk është se do ketë në një mbështetje masive. Nuk shikoj policia do marrë masat se Zoti Berisha kishte bërë një status që është friksuar Edi Rama dhe policia, po Zoti Berisha ka qenë president, ka qenë kryeministër dhe sa herë që ka pasur një ngjarje, ka çuar policinë atje tani. Çfarë ka bërë Zoti Berisha? Nuk ka çuar policinë? Tani ai policia Hametaj atë byzylykun e prangave lidhi me kamionin, ai kujtohet kur bënte protest Partia Socialiste? Por ai ndihmon edhe kjo protest kauzën e Zotit Berisha, apo e kompromenton edhe më shumë, edhe gjithë aksionin, sepse ka pasur shumë njerëz që në fakt e kanë lidhur aksionin e opozitës në parlament, vetëm me kërkesën e SPAK ndaj Zotit Berisha. Kjo protest sot, në të njëjtën kohë, në të njëjtën orë, në të njëjtin vend, me këshillin e mandateve, e kompromenton pak të gjitha të aksion opozitar? Pra, e ndimon apo e dëmton, se kjo është e gjitha pyetja. Kjo do jetë letra e lakmusit, e mirëfillt letra e lakmusit, për të kuptuar mbështetjen që ka Zoti Berisha. Por, përshtypja ime është që mbështetja do jetë e pakët, nuk pritet në një gjë të jashtëzakonshme. Ne, si gazetarë që kemi përvojë shumë vite, imagjino të ndodhte kjo në vitin 98, 99, 2000, 2001, 2002. E kuptoni domethënë, do ishte gjithë PD-ja aty, nuk e di se çfarë furie do kishte. Ndërsa sot ajo është një flakë e vakët, një flakë e zbet që nuk ka për të ndikuar as në vendimin e Këshillit të Mandateve dhe as në vendimin e Parlamentit dhe sigurisht as në vendimin e SPAK. Megjithatë ne do ta marrim si letër lakmusi. Domethënë atë letër rozë do ta fusim në atë lëngun që do provojë kjo protestë për të parë që deri ku shkon mbështetja. Por kam përshtypjen që atje në PD po merren shënim edhe emrat atyre deputetëve që kush e mbështet Berishën dhe kush nuk e mbështet. Dhe po bën listat sot. Ndërsa i vështon për bën listat për kandidat, sot bën listat. Kush e mbështet janë ata që kush do jetë në protest apo jo? Po, sigurisht, ata që do jenë protest. Ata që nuk e mbështetin pasaj është tjetër gjë. Po në qëse deputetet e Zotit Bardhi nuk do t'jenë në protest, por nga ana tjetër bojkotuan mbledhjen e Këshillit të Imuniteteve, si regjistrohen ata, pro apo kundër? Po, mua më të përshype se, unë e thash që ata bashkëpunojnë me rithemelimin deri te rruga George Bush në seancë plenare dhe deri te bulevardi kur janë në kryesinë e kuvendit. Po, deri sa platforma është vendosur në buzë të kuvendit, e di si është si as andej as këtej dhe i shkon fiks ai që ka vendosur platformën në vijndarse të rrugës të bulevardit me rrugën për para kryesisë, është i shkon fiks asaj që përbën grupi i deputetve të Zotit Bardhi. Nuk e di nëse ata do jenë aty ose mund t'jenë 2-3 dhe të tjerë, sepse nuk është largët dita kur Zoti që patën dhe një sherr midis Zotit Sula dhe Kreshnikut që mbështetë Zotin Basha, pra Partisë Demokratike Zyrtare Çollakut. Dhe aty nuk janë, nuk është situata aq e qetë dhe aq solide mes deputetëve. Ka përplasje, ka debate, ka sherre dhe ka dhe të tjerë që janë yjet dhe yjet rrinë e vështrojnë, ka dhe një grup tjetër, kështu që ne se si të shkoj kjo protest sot, do jetë shumë e rëndësishme për të parë atë që quhet mbështetje ose jo. Por përshtypja ime është, nuk e di, mund të jem i gabuar, por përshtypja ime është që mbështetja do jetë e ulët, nuk ka për të pasë mbështetje të lartë. Landi, falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj për ftesën.